Atë Amin. hoxhë me të pas pjesë e emisionit edhe mos më ndëgju ndonjë këshill për juve. E pa besoj që s'është e mundshme, kështu që për fund inshallah, pasi që shkuan shumë shpejt këto minuta, ndonjë këshill inshallah për dëgjuesit tan, edhe padyshim edhe për mua si moderator, edhe inshallah me përfitu diçka prej hoxhës, pasi që e kemi në emisionin e mëngjesit. Do ta përmendi një këshill që kurse kum përmend, asnjë incizim nuk mundesh me gjetë. Bismillah. Është një rregull gjenerale e përgjithshme, e nxjerrur nga shumë ajete dhe hadithe të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që është rregull, është kjo nuk është ajet apo as hadith, nuk është, po është rregull i nxjerrur nga shumë ajete dhe hadithe që lexohet mes rreshtave. Rregulli thotë kështu: El mashghulu la yushghal. Ai që angazhohet me punë të mira, Allahu se angazhon me punë të kota. Do t'ua them një gjë. Angazhimi me punë të hajrit edhe me punë të mira nuk është se ju bëjmë hajër dhe ju ndihmojmë tjerëve, por nga fillimi është se e ruajmë veten nga punë të kota. Se kur një rob angazhohet me punë të hajrit dhe dobishme, që janë shërbim të dinit, të Zotit dhe njerëzimit në përgjithësi, Allahu atë besimtar se angazhon me punë të kota. Allahu se angazhon me punë bajate. E keni vërejtë të nderuar vëllezër. Disa njerëz që angazhohen me punë të hajrit, me punë të dobishme, me projekte radio, apo përkthim, apo share me bë, apo montazh, apo me organizimin e tribunave, me organizimin e mbledhimeve në xhamive, nëpër xhamia, me akika, me organizimin e shpërndarjes së paketave humanitare, me piknike me nxënës, me fëmijë, me atë, me këtë. Ekipo do janë tipa organizativ. Non stop mundon me bë diçka. Seminare me organizu. Këta njerëz e keni vërejt. Gjithkohë se bëjnë këtë punë, nuk i ndëgjon se miren me punë tjera. Edhe nëse miren me punë tjera, ranë ndonjëherë. Edhe ekipo do tjerë që kur s'bëjnë asnjë punë të hajrit, i shkrejt jeta me një dokument. Unë i njoh dë njerëz 20 vjet e tepër, hala miret me dokumentet e shtëpisë. Ai tjetër me dokumentet e pensionit, ai tjetër me dokumentet e socialit, ai tjetër me dokumentat e divorcit, ai tjetër me dokumentat e ka e dune tokave stërgjyshet vet atje këto. Me vite i shkon imri me dokument, ati tjetër i shkon imri, të e ndrejt shkerin edhe të e prish shkerin. Ai të e shite dhe të e blej. Ai tjetër e ke vërejt me gjërat kote i shkon imri. Andaj këtë dua të them. Ai që angazhohet me punë të hajrit, Allahu e ruan nga angazhimet e kota. Andaj ta dini sen, kur na angazhohemi me punë të hajrit dhe mundohemi u bë mirë të tjerëve, apo me ngrit fjalën e Zotit, s'parere kemi rujt veten nga angazhimet e kota. Ase njeriu do të angazhohet me diçka patjetër ko mu angazhu. Pa të sundet me kalu jetën kot. Patjetër, kështu që më mirë angazhohem me punë të hajrit e të mira, e Allahu trun nga angazhimet e kota. Ta dini një send, se disa thirrës, disa xhallar, disa njerëz, edhe ato kanë familje, edhe ato kanë shtëpi, edhe ato kanë ID dokumenta, edhe ato kanë shtëpi, edhe ato kanë të pronësi, edhe ato paguajnë tatim, ama i keni vërejt të miren me ato gjëra? Krejt ato i bëjnë edhe apet Allahu a mundson me qenë aktiv në shumë sfera, në shumë lëmi. Mos harroni këtë. Mos harroni këtë, edhe kjo do të ishte këshilla ime. Mundoni mu angazhu me punë të hajrit edhe të mira, Allahu ju ruan nga punë të kota. A si të mireni me, si ta braktisni punë të hajrit, punë të mira, punë të dobishme, do të angazhoheni, do të mireni me punë të kota. A keni pa do me një megje 20 vjet në gjyq është, për një megje. I shkon një imri megje, vjen këtë dunjë të marrë me megje, jeton me megje, vdes të marrë me megjen. Edhe jetë trashëgimi sheri i megjes edhe e vllatit. E Zoti na rujt. Vetëm si shembull, ka shumë megje në shumë sfera dhe në shumë lëmi, e mundoni më angazhu me punë të hajrit o vllazë. Këtë kisha thonë. Këtë kisha thonë. Edhe nonat, edhe motrat tona në shtëpiat e veta, ne të angazhojmë me punë të hajrit, me punë të mira, ju jetë kohë edhe me fshin shtëpinë, edhe me bo ushqim, krejt ju jetë kohë. Ama si të nisen mu marr këton me gjërat kota, ju shkon imri të marr me perde, të marr me tepia, me tapeta, ku diçka unë, kur asnjë fjalë të hajrit si ja thënë vllazëve vet. Kjo vlen edhe për motrat tona, për gratë tona, që të kenë kujdes, të mirën me punë të hajrit e dobishme.
kur nisën më marrë me hajre me dobi, kanë vakt me lexu edhe Kur'an, edhe mi këshire vladin, edhe mi pastru, edhe më përkujdes për burin, po edhe për perde ju jetë kohë për çeto lulet, për çeto çekrijat që i kanë ato dekorat, edhe për ato kohë. Por me rëndësi është më marrë me punë të hajrit e Allahu na ruan nga punë të sherrit.